Mirëmëngjesi Arben, mirëmëngjesi edhe për gjithë shikuesit e emisionit. Tani ndodhemi në qytetin e Podujevës, përkatësisht në lagjen Akif Zërnullahu, ku disa banor të papërgjegjshëm pjesën ku gjendet salla e sportit e kanë shëndruar në një deponi të mbeturinave. Por për bisetuar më në detaje lidhur me këtë problem, këtu pranë vetes kam banorin Nazmi Nazmi Rama. Mirëmëngjesi zotëri Rama. A mundesh më na tregu zotri Rama pak prapërsisht për gjendjen cilën po e shohim këtu, nga kush po hidhen këtu mbeturina dhe si ka ardhur deri këtu? Valla to është arket pe njerëzit të pandërzatshëm. I gjunjë zvetë në kërkën se interesuat kërkush, disë herë më dalë, ma bërë që bëbën e kështë, o tatë nuk është, që ka bëda, i kupë. Nuk e di pëse, që ka, kështu, më interesuat për interesuat kërkush. Që sa ko është gjendja e kësaj deponie që është shëndru pra në deponit beturina? Që 3 vjetë e kënenaj. Që 3 vjetë e kënenaj, po, është me të madhë të gjua. Pra, para 3 viteve nuk kanë vazhdu me gjujtjen e beturinave? Kanë shumë kapak kapos. A që 3 vjetë e kënenaj, me të madhë të gjua. Tash përbëdoni me traktora kanë gjua. Në lagjën këtu Akif Zënullahu, a ka kompani që bëjmë bledhin e beturinave? Po ka kompani, është kompania, njavë bjene merë. Ata që e pagun, kush se pagun, ka dhe që se pagun, për kompania regullar gjenë merë, javëm javë. Ta shë full, në gjë e se dhe dyherë njallët marë me bajt, më rëdogu me marë, a vinë asë vinë nuk e di. A keni dërguan kesë në komunë? Po, jena konë komunë, vetë e 4 të jenë konë, më kanë thonë që me të 5 metën mas shumë të shtatorë vime hikëm. Deri me sëtë nuk kanë dohtë kur zhë, qofëm. A keni bisedu me banor të lagjës, a keni shfaq shqecimin e juj për këtë gjendje këtu dhe qka ju kanë thonë ata? Ta në kanë thonë që kene me shku kajtë në komunë, me dalë para komunë, me prestisuar, më arë dhe me hikë. Po, jenë të pritë, mas e kanë kalëgju, kanë thonë që me 5 metën vim edhe hikëm, nuk e lomë. 15 shtator. Po, a keni kontaktu mas 15 shtatorit? Jo, mas 15 shtatorit jo, jenë të pritë edhe në i ditë. Faleminderit shumë zotëri Rama. S'ka përse. Më të shofsh. Atëherë, Arben, kaq kishim nga kjo lidhje direkte, nëse nuk keni diçka për më shtu, ne po vazhdojmë ju lan me pamjen. Mirë, faleminderit tek zona, në fakt, na lini pak me pamje, edhe nga kjo ambient. Teresa shikuesit tani janë duke ndjekur të dyja pamjet, në fakt, në njërën anë janë duke ndjekur aksionin që po bën policia e Kosovës tek vetura me mjetin shpërthyes. Në anën tjetër, mbeturinat në Podujevë.